Mirë se ju gjej të gjithë dhe kudo ku jeni në këtë atmosferë të mrekullueshme festash. Vazhdojmë sigurisht jemi me programet tona dhe me dy të ftuara shumë interesante që do të vinë pas pak në studion ton. E para është një aktore shumë e njohur shqiptare, Anila Bisha, e cila do të vi pas pak me një pjesëtar tjetër të familjes së vet prej artistësh, sepse ju e dini, ajo është e martuar me regjizorin Besnik Bisha, por nuk do të jetë ai që do ta shoqëroj sot në studion ton, por vajza e saj, Rea, 24 vjeçare. Do të vinë të dyja së bashku për të na folur jo vetëm për marrëdhënien e tyre si nënë e bi, por edhe si kolege, sepse duket që sapo kanë ardhur pas përfundimit të xhirimeve të një filmi të ri, i cili vetëm tani ka filluar pjesën e postproduksionit, kështu që ka ende rrugë për të bërë, por që pritet të kemi një tjetër film shumë të bukur të kinemas shqiptare pas pak kohësh nga regjizori Besnik Bisha. Nënë e bi interpretojnë aty, interpretojnë të njëjtin personazh, secila në kohë të ndryshme, njëra në rini të vet, tjetra në një fazë shumë të vonë të jetës. Është një histori shumë interesante, do ta flasim bashkë të dyja për të gjitha këto, kështu që pa humbur kohë, le t'i presim në studio. Vjen Anila Bisha dhe vajza e saj, Rea Bisha, i presim. Mirë se erdhët! Rea, mirë se erdhët unë. Sa kënaqësi që ju kam të dyjave këtu dhe do doja që publiku të përqendrojë mirë, e di që do ta mendojnë edhe gjatë bisedës që ne do flasim, po ngjani si dy pika ujë. Është e pamundur të mos ju a them dhe kushdo që ju shikon për herë të parë, më sigurt që se mban dot këtë. Jam shumë krenare për këtë, Rudina. Jashtë masë ngjani. Në siguri ju ngatrojnë. Ka ndodhur na ngatrojnë edhe baba i Reas madje. Edhe babi. Ja për shtëpi, nga njëri i thret Anila kësaj. Kur e shikoni duket si e shoqja. Në fakt është e vërtet ngjani shumë, po më thoi pak më herët që në fakt i parë tre i ka marrë nga babi të gjitha, por ama ka hien tënde. Ka gestikulacion, është edhe karakterin tim, siç duket këto ndikojnë shumë. Ndërkohë Rea na ka ardhur me një kuti me biskota. Ne ju uroj një ditë sa më të mbar. Faleminderit. Faleminderit. Edhe juve gëzuar një vit të mbar të shkëlqyer. Të mbar juve edhe juve zonjave të publikut. Jeni të mrekullueshme dhe juve vit të mbar. Faleminderit. Janë këto biskota në formë yjesh edhe në formë zemrash, i tillë qoftë edhe i gjithë viti 2018 që kemi përpara, por kanë një histori këto biskota, ne do t'i rrëfejmë pas pak të gjitha. Kështu që ulemi pa humbur kohë, edhe të bisedojmë në studio. Edhe një herë, mirë se erdhët. Rea vjen për herë të parë në studion time. Si të doni, zgjidhni juve. Rea për herë të parë kam përshtypjen del edhe në ekran një intervistë të kësaj natyre. Të kësaj natyre paka shumë, më vogël kam pasur eksperienca të tilla me babin në fakt, dhe me mamin. Te diela shqiptare kanë qenë një herë të aty keni qenë. Me mamën kam qenë gjithmonë video që i shfaqe kur mami ishte në për intervista. Si ndjesh kur shikon Rean që është rritur edhe është bërë si ty? Ma përshkruaj pak ndjesinë e një nëne kur shikon vajzën e vet, kaq të bukur njësoj si mamaja e vet. Është kënaqësi, sigurisht që është kënaqësi, është shikon atë ç'ke dashur të realizosh gjithë jetën tënde. Domethënë ardha e Reas, unë në Rean e kanë lindur relativisht e re. Sa vjeç ke qenë? 25. Ndërkohë Rea tani sa është? 24. Mami, ka shumë vite më madhe, po. Dhe por gjithsesi ndihesha të paktën ndihesha vërtet shumë e re. Dhe ardha e kësaj në jetë ka qenë një ndryshim rrënjësor i gjithë jetës time. Edhe për fatin tim doja që të kisha fëmijën e parë vajzë dhe Zoti na dhuroi një vajzë mrekullueshme. Ta plotësoj këtë dëshirë. Po, Rea është një fëmijë që më ka dhënë kënaqësi gjithë jetën. Kam punuar shumë me të, sigurisht, jam lodhur shumë, po tani që shikoj rezultatet, them, ja ka vlet gjithçka. Ja ka vletur. Do të flasim për momente të kësaj natyre, do të ndalojmë gjatë bisedës sonë, por le ta nisim pak me filmin sepse jemi shumë kurioz me këtë film, shumë interesant që sapo ka përfunduar xhirimet të regjizorit Besnik Bisha dhe ka filluar fazën e postproduksionit, e cila është një tjetër odise, mendoj unë, një tjetër epope e filmit, sepse është ka një rol shumë të rëndësishëm çdo etapë tashmë e postproduksionit për të dhënë rezultatin final atë që regjizori ka në mend. Kështu urojmë që gjithçka të shkojë mirë, por çfarë përfaqëson ky film? Titullohet? Titullin akoma e ka Vera pa kthim, ashtu siç titullohet edhe romani i Besnik Mustafait, Vera pa kthim. Mund edhe të ndryshojë gjatë rrugës. Po tani skenari sigurisht që është një vepër tjetër nga romani. Dhe duke qenë e tillë, ndoshta regjizori, sepse Besniku është dhe skenaristi i filmit,
mbase edhe mund të ndryshoj, mbase mund të mbes ky titull, akoma nuk është vendosur. Gjithsesi, romani, faktikisht, Besnik Mustafaj mua ma ofroi për ta parë si një monodram, pasi personazhi është fiks edhe në moshën që unë kam, dhe duke qenë se ne jemi edhe miq familjar me zotin Mustafaj, mendoj, tha, shikojnë që këtë, tha, vera pak thjem, Anila, tha, si një monodram, tha, se mendoj që është një personazh, tha, që ty të shkon jashtë mase, ke arritur moshën e duhur, pjekurin e duhur edhe nga ana artistike, kështu që shikoj se nuk duhet jetë pa interes. I thash, kam vite që e kam lexuar, gjithsesi po ju rikthehem, pa diskutim që do t'ju rikthehem. E lexova dhe nuk e di pse, qysh kur e lexova për herë të dytë, thash, ky mund dal një film i mrekullueshëm. Sado që ngjarja nuk ishte realiste, sepse e gjitha është një ëndër. Për gjitha ata që e kanë lexuar ndoshta e kanë të qartë shumë mirë se po mendoj që është nga romanet më të mirë të Besnik Mustafajit ky. Dhe i them Besnikut tim, Bishës. Bishës, po. I thash, sa ke që e ke lexuar romanin, kam vite, tha. I thash, riktheu edhe një herë se mendoj që mund bëhet një film shumë i mirë. Po patjetër, tha, mund ta lexoj edhe një herë. E lexoj dhe më tha, unë shumë shpejt do ulem do ta shkruaj këtë skenar, tha, sepse vendosi. Dhe e ka shkruar shumë shpejt, për një muaj e ka bërë dhe skenarin. Dhe pastaj filluam shkurtimisht ndoshta për t'i shpjeguar edhe teleshikuesve, për të kuptuar dhe lidhjen pastaj të ju të dyjave, fakti që interpretoni të njëjtin personazh thjesht në dy kohë të ndryshme të jetës së vet. Pra, karakteri kryesor, historia fillon ka dy faza. Filmi ka një periudhë është në vitet e luftës dhe pastaj është në rreth viteve 70. Në vitet e luftës, supozot që Sana, personazhi që unë jam, në këtë rast, është Rea, që supozot që është nxënëse shkolle dhe njihet me Gorin, që është i dashuri i saj. Dashuri të rinjshë, duan shumë, dhe në një natë të errët ku bëhet një reprezalje në lagje, e marrin dhe atë djalin dhe e dërgojnë në kampet e përqendrimit, por sigurisht që filmi nuk merret me këtë pjesë, po merret vetëm momentin kur këta ndahen nga njëri tjetri. Dhe kjo e shikon me sytë e saj gjithë këtë skenën, kur atë e marrin edhe. Dhe pastaj kjo gjithë jetën e përjetonte sikur ky do vinte, gjithë ato premtimet që i kishte dhënë kur ishin të rinj, që do të çoj të shikosh detin, do të çoj këtu, do bëjmë këtë, do bëjmë atë. Kjo i përjetonte edhe pasi kishin kaluar shumë vite. Gjithmonë domthon her pas here kjo e përjetonte këtë gjë. Është ideja që një grua që e pret gjithë jetën, një dashuri që në fundit ka mbaruar, por ideja e filmit është kjo që njeriu duhet të reflektojë, jeta vazhdon, jeta është e bukur, nuk mund ta mbyllësh jetën me një ëndër që edhe të jetosh me të kaluar, duhet të jetosh, nuk mund të jetosh gjithmonë me të kaluarën. Filmi është ka skena shumë emocionale, ka skena shumë të bukura. Personazhi dhe këtu pra ti e interpreton personazhin kryesor. Unë jam Sana në moshën që jam unë, kurse po? Rea është Sana kur unë kam qenë e re. Sepse gjatë filmit ka dhe retrospektiva që kësaj i kujtohet gjërat që ajo përjetonte tani, i kujtohet kur ai i ka thënë kur kanë qenë. Po. Rea, për ty si ka qenë kjo përvojë dhe ka qenë ideja e babait, e Besnik Bishës, regjisorit për ta interpretuar ti këtë rol, apo ndoshta një sugjerim i Anilës? Të them të drejtën, kisha shumë kohë që ngacmoja babën, i tha, do marrësh, do m'japësh një rol, jo po dua, dhe gjithmonë më thote, jo, nuk e punti me këto. Dhe një ditë pa pritur tha, shikoje pak emailin se të kam nisur një skenar. E lexova dhe i thash, është shumë i bukur, po kush do e luaj, kush mendon, tha. I thash unë, po, personazhin mami, thash, po retrospektivën, po më mendoja për ty, tha, po, shikoje njerë, se si dihet mbas edhe nuk do. Unë nuk naqa, unë thash, po, bën shaka me mua, është thjesht duke më ngacmuar këto momente. Pastaj kur gjërat u bën më serioze, lexova edhe një herë tjetër skenarin, po më pëlqente aq shumë, dhe thjesht ajo pritja derisa të fillonin xhirimet ishte një emocion i papar për të mos folur, kur u dha çaku i parë për mua që ishte një eksperiencë komplet ndryshe, unë nuk isha mësuar fare, nuk e dija si funksiononin gjërat, u emocionova, më mbushën syt me loftë nga mbrapa, asnjë nuk e di dhe po dridhesha e tëra, edhe pse kisha një skenë të lehtë relativisht, por ishte një eksperiencë
nga më të bukurat deri tani të jetës time. E shumë dëshiruar, e shumë ndërruar për të mbritur, e erdhi çasti, edhe ke përjetuar fort. Ne jemi duke parë disa foto në fakt Anila. Këto janë foto nga momentet e xhirimeve. Ja këtu je re aty me djalin që dashuroje, për cilin ke jetuar pastaj deri në fund, apo jo Anila? Me cilin dashuria le të themi nuk u finalizua fizikisht, pa ajo jetoi. Ja, dhe ku babi që na shikon nga... Po kjo shakat në sheshin e xhirimit. Kanë zgjatur shumë xhirime. Rea në fakt ka 2 personazhe në film. Po, këtu jam tek personazhi i dytë. Kur filmi është bardhëzi, fotot bardhëzi jam tek personazhi i dytë. Luaj një recepcioniste të hotelit që personazhet shkojnë. Sepse pasi të gjithë personazhet kësaj duket sikur shikon veten e saj, dhe prandaj është ideja që Rea, por Rea jo si Sana. Kuptoj. Po që ka xhiruar filmi? Filmi është xhiruar 3-4 ditë kemi qenë në Korçë, në një familje në Korçë. Më gjetëm një shtëpi shumë të bukur atje, sepse gjithçka është reale, nuk është dekor. Dhe pastaj kemi qenë në Durrës, në Bregdet, kemi qenë tek plazhi Generalit, kemi xhiruar një episod goxha të gjatë, dhe pastaj pjesa më e madhe dekor. Dekor brenda. Këtu, se ka qenë duhe një dhomë hoteli, po e viteve 70 që tashmë shumë e vështirë ta gjesh me ato mobilje, me atë... Por për fat i gjetëm të gjitha. Keni gjetur aksesor të vegjël, po më tregoja origjinal të kohës. Origjinal. Përveç pjesës të dekorit të cilën jeni detyruar ta ndërtoni, keni gjetur shumë aksesor që i përkasin kohës që janë origjinal. Po. Dhe kjo ka qenë më shumë kurioziteti. Fal të ndjerit Andon Koja. Ai ishte asistent regjizori i filmit dhe njëkohësisht bënte edhe rekuizitën, edhe është një humbje e madhe vërtet për kineman. Ai ishte i vetmi profesionist. Dhe ai kishte të gjitha të ruajtura në shtëpinë e tij. Kishte lidhjet, dinte ku t'i gjente këto gjëra edhe. Bukur. Mirë, ju ka lecuar punën që fakti që regjizor ka qenë bashkëshorti dhe babai njëkohësisht në këtë film? As pak. Madje përkundër. Ai në moment që fillonte çaku, nuk ishte babai, ishte njëri komplet i huaj për mua, se më ka bërtitur aq shumë se kam dëgjuar kurrë në jetën time. Duhet kisha aq shumë kujdes se në një far momenti kisha edhe frikë dhe më jam mbushur me lot, se thoya mos më bërtit sa janë shumë njerëz dhe nuk isha mësuar se si më dukej. Por që për të mirën e punës. Për të mirën e punës dhe nëse s'do ishte baba dhe kisha pasur. Mendoj që ja ka vlerë keni parë vetë në një skenë nga xhirimet apo nuk lejohet? Unë jo. Rea nuk jeton këtu, prandaj kurse unë kam parë sepse kemi improvizuar një dhomë aty si dhomë montazhi, para montazhi që bën një seleksionim materiale besniku dhe në këtë rast si gruaja e regjizorit ke pasur ndonjëherë më thret që hajde ta shikosh. Edhe më jep një mendje. Gjithashtu një tjetër moment delikat ka qenë kur kanë filluar xhirimet e këtij filmi Anila, unë di që ka qenë një moment i vështirë për ty, edhe për Rean patjetër, sepse sapo ishte ndar nga jeta mamaja jote dhe gjyshja e Reas njëkohësisht apo jo? Në fakt 2 muaj para xhirimeve, ne kemi hyrë, kemi dalë shumë shpesh nga spitali, e pati një smundje pleqërie, thonin mjekët, 83 vjeç ishte, por unë kam qenë shumë e lidhur me mamin time dhe i kam shërbyer jashtë mase, jo vetëm kur u smur, po edhe më përpara, dhe ajo dhe në urgjencë nuk shkonte, po mos t'isha unë aty. Dhe ky ishte një problem për filmin pastaj, unë nuk mund të largohesha dot nga ajo. Ajo ndjente shumë këtë, dhe shumë herë më thoshte, nduket se po të le pa punë ty, po të prish punë, mos se ki meraki, thash, shketi do të ashtym filmin. Në fakt, për të shtyr filmin nuk është shumë kollaj, Rudina, shumë e vështirë. Dhe gjithsesi unë nuk e jepja veten përpara saj, po ajo sikur vërtet nuk donte të më prishte punë, vetëm një javë përpara se të fillojnë xhirimet në ndroj jetë. Vjen keq për këtë fakt, po sigurisht u shikon nga lart se do shumë e kënaqur, që të shikon të ajo sikur tamam ky film pa diskutim që i dedikohet asaj, pa diskutim fare. Dhe edhe ajo lodhja, ajo rënja në peshë që pata, gjithçka në fakt i kanë shërbyer shumë personazhit Sanës, jashtë mase. Kanë koinciduar le të themi. Kanë qenë shumë në një farë mënyre. Mirë, nuk është hera e parë që ju të dyja interpretoni së bashku, në fakt. Edhe pse Rea tha që është mezi kishte pritur këtë përvojë, ndërronte të luante në një film. Në fakt ti ke interpretuar në një film në moshën 3 vjeçare, pikërisht në filmin Bolero. Është një film të cilin sigurisht e kemi parë të gjithë, ne do të sillim një fragment nga ky film dhe do t'i shohim sërish në Nebi së bashku. E ndjekim. Rea,
mama. Shiko çfarë të kam sjell. Prit. Janar Rea. Dëgjoni këtu. Ti na je më e madhe dhe më kupton më shumë. Po edhe ti, Liri, e burr. Unë do nisem për të punuar në Itali. Hey! Do doja që këtu të mos ndihet mungesa ime. Kuku, që të bëj mami. Fustan si të bërë bardhës. Në i mashtrus që të shfrytëzon vajzat e reja? Kush? Babi. Mos më prek! Ti nuk je vajza ime. Ik! Ti je një... Kishe për të ngrënë. Kishe për të veshur. Shkoje në shkollë për bukuri. Pse je bërë kështu? Pse? Pse u bërë kështu? Po jo, babi, jo. Ne s'kishim asgjë. Asgjë. Çdo të bëje ti po të qani për bukë fëmijë. Do të gjej para për t'ja blerë. Çdo të bëje ti po të dergjeshim në shtratë smur. Nuk do të bëje çmos që të gjej një zgjidhje, po ti ike dhe na le vetëm. Ashtu është. Ti s'u kujtove më për ne. Ky ishte fragmenti, një kujtim shumë i bukur që e keni së bashku apo jo, kur e shikoni të dyja. Dhe çuditërisht Rea kur nuk më ka thrit mami në sheshgjirimi. Se ideja e kisha përgatitur unë me Rean gjithmonë e kam trajtuar si një lodrën time, kam lozur shumë me Rean kur ka qenë e vogël dhe i thoja sot do shkojmë të luajmë filmash. Por ka një sekret që atje asnjëherë nuk do të më thrasësh mami se nuk quhet. Mirë thoshte dhe gjithmonë ina. Po Rea ka një skenë shumë të bukur që është një nga skenat më të bukura të filmit, kur unë shkoj dhe i dërgoj parat nënës dhe ajo të gjitha të mlefin që kishte dhe atë që pa fuqinë e asaj si të daljes nga situata ku ishte, e nxjerr duke rrahur në mënyrë të pa logjikshme të gjithë fëmijët. Dhe Rea sigurisht 3 vjeç nuk e kuptonte se çfarë po bënte dhe mendoj se kjo ishte një skenë reale, nga ana e Pavlina Manit, dhe ajo më godete, jemi domethënë një skenë kështu dhe qysh nga ajo ditë Rea nuk e pranonte më Pavlina Manin në asnjë mënyrë kategorike, ti largohu se më ke rrahur mamin, i thoshte. Dhe ajo pati problemet që më bëre Besnik Bisha, se këtë e donin shumë se ishte e vogël. Nuk ju afru deri në fund. Sa u rrit edhe pak Rea më pas për ta kuptuar të gjithën këtë ngjarje. Mirë, Rea, ty sa të frymëzon mami yt si aktore? Cilat janë rolet e saj ndoshta që të pëlqejnë më shumë, që i do më fort? Nuk ndi nga t'ja nis, janë një nga filmat që më pëlqejnë është mami nuk është se ka tekst në atë, por është filmi i babit. Jo, filmi i babit që ka Sinjal dashurie, po. Është shumë e re. Pari babit ai, se kjo është goca babit, Rudina. Po pra, doja një pyetje, sigurisht që kisha menduar që në përgjithësi thonë që vajzat janë më shumë të lidhura me baballarë dhe djemtë me mamat. Jo, filmi është edhe filmi Familja ime, shumë i bukur. Mami, po këto janë filma që mami është e re dhe duket shumë si unë, më ngjan jashtë mase dhe them, ja kështu dua të jem dhe unë, se tani ka moshën e mamit të njësoj si në këtë film. Edhe patjetër nuk mund të lë pa përmendur Boleron, është një nga interpretimet më të bukura që mami ka. Shumë bukur. Ne do të cilëm një fragment me filmat Anila Bishës, me rolet e tua më të spikatura, shohim të material dhe kthehemi në studio. Mirdita. Mirdita. Mirë mbrëma. Isha të leta. Kanë mësimin e në. Si e me të këtë Allah mirë? Kanë. Vera, që ka Armandi? Asgjë. Asgjë. Nuk do të vinë në shtëpi. Pse? Thotë se është shpejtë, presim dhe pak. A duhemi? Sigurisht. Mirë atërë, pse s'fejoni? Po të njihemi më mirë o mami. O Zot, ku po shkoj kështu?
Thonë se njeriu kur vdes shkon o në ferr, o në parajs. Unë për si gjalli i provova të dyja. Më vonë të banoj në shkollën e partisë. Kur shkela këtu për herë të parë me sërrënimin të saj, më duk sikur nuk kisha dalë akoma nga dara e frikës. Aty lash njerëzit e mi më të afërt. Por thonë mirë, ëndra për lirin është më e bukur se vetë liria. Do një gjë. Do të merr një gjë. Ju pa bëni sikur nuk më njini? Nuk ju njoh. Kam njohur një djalë. Një djalë që më ndiqte pas. Që më shoqëronte me bicikletë në çdo kohë, në mëngjes, në drekë, në mbrëmje. Që shpaqej atje ku unë nuk e mendoja. Ka kohë që se kam parë. Ndoshta një ditë do të vi prapë, si atëherë. Atë sigurisht që unë e pres. Kot qeshni. Më falni që po ju them, po me këtë pateric më mirë të shkoni në azil të pleqve. Ama përsërime briske. Ka një lidhje këto, Besoj. Po isha me Lizën përfundimisht. Është mirë ta dish. Nuk është koha të them si e qysh. Yli, unë e di që të ke një shok. Nese s'kam rënë sy. Ky ishte materiali. Rea, në fakt ti kur mendon që ke dëshiruar gjithmonë që të kesh një rol në film, të interpretosh, ndoshta edhe të bëhesh aktore si mamaja jote, mendja të shkon që ti patjetër duhet studiosh për aktore, por në fakt jo. Ti studion për piano në Vjenë. Po. Pse kjo zgjedhje? Muzikën e kam pas gjithmonë ëndër, le të themi, më pëlqen sa e dëgjoja muzikë, filloja kërceja, këndoja si çdo fëmijë, po unë personalisht isha pak më e marrë nga muzika. Të gjithë në familjen time këndonin, kërcenin, luanin instrumenta, duke nisur që nga gjyshi. Dhe babi dhe gjithmonë shifja ndonjë koncert që jepin në TVSH atëherë dhe i thoja babi këtë dua të bëj edhe unë. Në fillim e nisën thjesht si taket, si diçka plus, ekstra, dhe pastaj mami u bërë shumë e rept dhe nuk më la. Ne kemi disa plane mbulim që na vinë, e shohim Rean duke interpretuar në piano, janë plane shumë interesante. Studion edhe këtu je në Vjenë? Këtu jam koncertin e fundit në Vjenë. Në koncertin e fund vitit? Pa. Do me thënë ti mendon që do të vazhdosh të bësh një pianiste në të ardhmen? Nuk e mendoj më, është e marrë punë. Do me thënë, e kam fjalën me aktrimin, nuk mendoj me aktrimin nuk e dim. Aktrimi ishte sa po filloj, kurse pianon kam 20 vjet që merrem, është diçka që nuk mund ta lë kurrë. Ndërkohë unë dua ta dëgjojmë në sfond pianon, vazhdojmë edhe pse bëm një bisedë të shkurtër, po le ta ndjekim se është shumë e bukur si pjesë dhe interpretimi yt meriton të trokitje. Një interpretim shumë i bukur, Rudina. Sa vite keni, më tregoni diçka më shumë për veten, për studimet e tua? I kam nisur në moshën 6 vjeçare në liceun artistik Jordan Misjo. Në klasë të 7 shkova të më dëgjonte profesoresha Anita Tartarit, cilën e falenderoj dhe uroj të jetë sa më mirë. Ajo më mori në dorë, si të themi, dhe nuk më la që
piano të ishte thjesht diçka ekstra për mua, tha ti do bësh dhe mbaroj ky muhabet. Më shtua në oraret e studimit, mami që më rritëm në kokë, të qarat e mia her pas here, sepse doja dhe unë të luaja, ose të dilja, të bëja diçka si gjithë bashkëmoshatarët e mi, por që sot ja di shumë për faleminderit. Shumë. Bukur. Shkove me studime në Vjenë, sërish për piano, prej sa kohë studio në Vjenë? Prej 7 vjetësh, tani, po. Dhe sa do të vazhdosh akoma atje? Do të kthesh në Shqipëri, si ke plan? Jo, në Shqipëri nuk e kam në mendje të them të drejtën, por që nuk i diet asnjëherë jetës si vjen, por në planet e mia unë do bëj të pamundurin që të mos kthehem. Por je në një qytet pastaj ku profesioni yt vlerësohet në mënyrë absolute. Po, patjetër, edhe mundësira të shumta. Profesioni im është diçka që nuk ka kurrë fund. Domethënë e nisa 6 vjeç dhe nuk e di kur do e mbaroj. Domethënë nuk mund të them që do e mbaroj pas kaq vitesh ose pas kaq vitesh. Po si do e bëj mami me babin pa ty këtu? Duhet të mësohen. Sepse Anila pak merret ta vajza e babit, domethënë është e lidhur shumë më tepër me babin? Jashtëmase, gjithmonë. Gjithmonë, dhe nga njerë bëm xheloze se ne komunikojmë shumë, se ne kemi dhe një djalë, Rudina. Po, kemi dhe një djalë. Ja të kemi foto familjare tuaja. Në mëngjes, Orli apo jo? Orli. 3-4 herë në ditë komunikojmë dhe kjo mesazhin e parë babit ja dërgon. Nga njerë bëj kështu si kur i bëm xheloze dhe s'ke mamë, por mua më dërgon djali të parin. I kemi ndarë. Orli, djali sa vjeç është? Sa vite diferencë ka? Orli është 20 vjeç. Ne i kemi të dy në Vjenë, dhe Orli është në Vjenë, studion për mjekësi, është në vitin e 2 mjekësi në Vjenë. Profesion shumë i bukur. E zgjodhi vetë, Rudina. Nuk ka më kënaqësi besojmë për prindit kur fëmia studion për mjekësi, është një nga profesionet që prindrit do ndërrojnë. Ai e ka shumë dëshirë, e ka pas qysh i vogël, sepse edhe Orli ka bërë 7 vjet piano. Por Orli ishtim të bindur dhe ishim të vendosur që do ta bënte si diçka ekstra. Ka qenë një fëmijë shumë i talentuar, nëse mësuesit e liceut më ndjekin, më aprovojnë këtë që po them, ka qenë nga fëmijët më të talentuar të liceut në piano. Por ka qenë një fëmijë jashtëmase inteligjent dhe thoshte qysh atëherë që unë nuk kam ndërmend bëhem burr që të mësoj kalamajt i bien pianos. Kështu që pretendonte qysh atëherë. Mjekësinë e zgjodhi vetë, e fitoi, mëson shumë. Studion jashtëmase shumë, unë mërzitem sepse lodhet shumë, por ai është i lumtur, kur është i lumtur ai. Nuk ka, edhe për prindin është absolutisht është problemi më i madh, nuk diskutohet. Ne pam foton familjare tua, një familje shumë e bukur. Për çfarë shqetësohet mami Rea për ty më tepër kur ti je në Vjenë? E para është çfarë kam ngrënë. Ushqimi. Pastaj thjesht fakti që çfarë do bësh sot, çfarë do bësh nesër, nuk është se ka diçka që të shqetësohet, se Vjena është bërë shtëpia ime tani, domethënë në fillim po kishte frikë, jo po kujdes këtë, kujdes atë, kurse tani kur i them për shembull do dal pak, do bëj kështu sot, po aman shqyr vetëm dil. Rea është studente, sigurisht që vjen në Shqipëri me rastin e pushimeve, siç edhe ka ndodhur tani për festat e fundvitit, e njëjta gjë ndodh edhe me Orlin, me djalin, kështu që është një moment, një kohë kur ju takoni bashkë dhe të shmalleni. Dhe kalojnë kohë sa më shumë, me siguri të gjithë me njëri tjetrin e gjithë familja. Në këto çaste, në këto momente, në një nga këto momente më saktë, ne kemi xhiruar me kamerën tonë dhe do ta sjellim tani në studio pikërisht një kohë të kaluar së bashku, nënë e bi, teksa kanë gatuar për ne ëmbëlsirat e tyre të preferuara dhe ëmbëlsirat e festave të fundvitit. Pikërisht këto ëmbëlsira që ne kemi sot këtu në studio. Biskotat e bëra nga duart e reas. Biskotat të bukura dhe të shijshme që do të jenë me siguri. Ne do të tentojmë edhe t'i hapim, por do të thëmë se si kanë gatuar për ne sot Anila dhe vajza e saj Rea. Shohim insertin dhe kthehemi në studio. Mirë dita, mirë se keni ardhur. Urdhroni. Jeni mysafirët e parë për këtë vit, shpresoj që të na sillni mbarësi. Ditët festive të ndërimit të viteve janë shumë të gëzuara për aktoren Anila Bisha, pasi krahas atmosferës së festave, shtëpisë së saj jep gjallëri edhe e bia Rea, që është kthyer nga Austria për të kaluar pushimet në familje.
Këto ditë të gëzuara në ambientin e ngrohtë familjar, nënë e bij shfrytëzojnë për të kaluar kohë me njëra tjetrën dhe këtë herë argëtimin e kanë gjetur tek gatimi. Është Rea që ka ardhur nga Vjena ku studion për piano me një recetë të re të cilën do t'ja mësoj mamit. Burgun e kam përgatitur që dje sepse duhet rinë në frigorifer. Përbërësit janë miell, qumësh, vezë, pyrë, si çdo përgatitje gurapijeve. Dhe tani do ta hapim duke hedhur pak miell që të mos ngjisin. Rea jeton e studion në Vjenë prej 7 vitesh dhe së fundmi është bashkuar edhe vëllai Orli e për këtë arsye, për Anilën si nën, është ndjesie e jashtëzakonshme të shikoj të bijën të zonjën jo vetëm në mësime, por edhe në gatim. Qa qefi që ka me mamë të shifke duke... Këto bëjmë që kohë. Duke gatuar. Me ëmbëlsira. Në kërë këtë vit ja homo në gatime, dhe? Pa. Këtë vit me duhet se shpëtuam për të parë nga fjalia e të mërshme që kishim gjithmonë frikë dhe unë dhe vllai, sa herë që bite telefoni dhe lexoni mami. Çfarë keni ngrënë? Në fakt edhe unë kam përgatitur këtë recetë pak a shumë, por ajo që u kam bërë në fëmijëve të mi quhej gurabie, siç ka pas bërë edhe ija ime, se unë jam tiranëse. Dhe kështu I kam pas rrit gjyshes time. Dhe edhe ato janë shumë të mira, por këto janë edhe më të bukura dhe sigurisht janë më të mira se I ka bërë Rea. Okej, mjafton këto dhe futen në furrë. Duhet të rrim rreth 7-8 minuta në 190 Ta gradë. vëmë edhe këtë se pas ka dhe. Po se ngjisim pastaj. Me njëra tjetër. Të vëmë shënduar të në shohin tani deri në fund. Rea, shikojmë, besoj se janë gati, ë? Pa, t'i lëm të ftofen Pa? 5 minutë. Mirë dhe ti hapën dritare mam, që ftofen më shpejt. Çfarë arome Rea, të lumshin duart mam, më ke bërë vërtet krenare. Në fakt këtë vit më keni bërë vërtet krenare, edhe ti edhe Orli për sa I përket kësaj pjesës së kuzhinës. Unë e kam mbushur me recet boronice këtë, është gati, duhet të duket kështu. Dhe në fund, për zbukurim mund t'i hedhim pak sheqer plur. Receta e biskotave me reçel e shumë dashuri tashmë është gati. Të thash janë të mira. Të thash janë të mira. Sa të mira biskotat tuaja, receta fantastike, ne I kemi këtu. Tani ju më thollët mua, po unë do t'ju gëzdis sërish me biskota, se gjithmonë ndahen edhe dhuratat. Unë do ta marr një zemër, edhe au që kanë kombinuar po, zemrat bashkë me yjet që lloj kjo e imja këtu, një zemër dhe një yll bashkë, që ishte perfekte. Faleminderit shumë për biskotat që na sollët sot në studio. Do t'i provojmë, dukeshin shumë të mira në fakt nga inserti që ne ndoqëm. Kështu që le ta bëjmë një urime që jemi edhe në fund të kësaj bisede. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu. Ju uroj një vit të ri të shkëlqyer, një 2018 me gjithçka ju dëshiron zemra të bëhet realitet. Uroj që filmi të përfundojë me sukses të plot edhe Besnik Bisha të jetë I kënaqur, regjizori, sepse me siguri është lodhur edhe ka gjithë atë pesh mbi supë. Ju uroj juve më të mirat si aktore dhe Reas në studimet e veta patjetër, si pianiste, sa më shumë suksese, sa më shumë koncerte, sa më shumë skena dhe duart rokitje. Faleminderit. Gëzuar. Ju falenderoj shumë që ishit këtu ndërkohë dhe do të ndajemi se do të kemi publicitet. Sigurisht me teleshikuesit do të shihemi pas pak. Faleminderit për biskotin.